testamenti, trashegimia, e këto temat të cilat janë të lidhura ngush njëra me tjetërën, do i diskutojmë sot. E kemi përzjedhur o temën a testamentit për ta folur në këtë pjesë të emisionit nga fakti që ndoshtë shumë nga ne edhe nuk e din se cila është vlera rëndësia, por edhe kush ka drejtë të ketë të shkruaj një testament edhe të lën një testament, por edhe kush mund të jetë a i cili do të përfitoj nga a testament. Për të diskutuar në këtë temë në studio, kam avokati Liridon Sefa. Për shëndetje. Për shëndetje. Falim për ftesën. Falim edhe juve që prenuat ftesën. E besoj që ka temat të shumë të për cilat mund të diskutojmë, por ndoshta temat testamentit këtu të këne nuk e di se sa është, sa është, sa është? e njohur, a, e njohër është, por në fakt sa, sa, sa aplikohet dhe sa aplikohet. E vërtet. Mendoj që do thoja në fillim që tema e sot me është një temë që luar dhe mendoj që në, në vendin ton testamenti nuk aplikohet dhe nuk, nuk është ta që dhe i praktikuar, andaj sinqerisht shpesoj që nga bashkëbisedimi që dhe realizojmë sot, qytetarët tanë do të mund në fund të kejnë një informacion të dobishën. Qka është? Ja nisim do shtë nga një definicion, ta po, kuptojmë po, se çka si, është testamenti. Ne duhet të kuptojmë esencën e testamentit. Pra testamenti është një veprim i një anshëm ligjor, të cilin e bën vetë të trashëgim lënësi, me të cilin ai ka dëshirë të të përcaktojë se si do të disponohet me pasurinë e tij pas vdekjes. pra në një mënyrë të përgjithshme mund të themi që e testamenti i bën pjesë në korpusin e të drejtave të trashëgimisë dhe në vendin ton, pra në mal testamenti është i përcaktuar dhe është i definuar në bazë të dispozitave të kodit të trashëgimisë dhe para se lirish mund të them një ndër bazat apo shtyllat kryesore të trashëgimisë në bazë të testamentit. Ktu kam dëshirë të ndërlidhem që e përveç trashëgimisë në bazë ligjore, e pra në rastat dhe në situatet më të shumta ku nuk kemi testament, ekziston edhe mundësia e trashëgimisë në bazë të e testamentit. E këtu po ashtu dua të them që e, dy subjektet kyçe dhe dy subjektet kryesore sa i përket esencës së testamentit janë pra trashëgimlënsi apo personi i cili e, do të disponojë me pasurinë e tij pas vdekjes si dhe trashëguesi trashëgimtari pra personi i cili e, ka të drejtë të realizojë dhe të gëzojë të drejtën e trashëgimit. Mm -hmm. Sa persona kanë të drejtë të bëjnë një akt të testamenti dhe sa persona kanë të drejtë të, të trashigojnë nga një për testament. E kuptoj. E, andaj, e, testamentin pra fillimish në basë të dispozitave të kodit të trashigimis, që janë dispozit, dispozitat të karakterit imperativ, e testament ka të drejt të përpiloj, pra të përbëj dhe të shkryoj, personi i cili është i aftë për të arsuetuar. Kjo nënkupton pra që një person të kuptoj esencen dhe vlerën asaj, se qëfar do të ndodh me pasurin e ti pas vdekjes. E, dhe e, këtu e, po ashtu është të rëndësishme të është të rëndësishme të cekët që kodi i e trashigimi se ka parashikuar që nuk mund të jetë nën në moshën 15 vjeqare. E pra nëse një testament është i përpiluar nga një person i cili nuk është i afë për të ersuetuar, pra për të kuptuar vlerën asaj se qëfar do të ndodhë me pasurin e ti, dhe nëse nuk e ka moshën 15 vjeqare, atjerë ajtë testament është absolutisht i pavlefshëm dhe nuk ka fuqi ligjore. Por po ashtu duhet të ceki dhe të ndërlidhem që e, në disa raset të caktuara flasë në praktikën gjithësore, ndodhë për shemull që e testamenti në momentin kur trashigim lënësi e ka përpiluar dhe e ka përbër testamentin, e ka patur afcin për të, të bërë testamentin dhe pas një kohë të caktuar në të ardhmen atë aftësi ka humbur. Ktu kodi i trashëgimisë decidivisht e ka përcaktuar që pa marr parasysh se aftësia për të arsyetuar e ka ka humbur pas lënies së testamentit, ai testament do të thotë mbetet i vlefshëm. Pa marr parasysh se aftësia për të lënë testamentin ka humbur pas lënjes e tij. Por do thot në atë periudhë kur ai e ka lënë testamentin, ka qenë ka qenë qen, domethënë qen, i aftë për, af, për të shtuar dhe pikërisht për këtë arsye e pra ai testament është i vlefshëm. Dhe logjikisht dua edhe këtu të ceki që do thot aftësinë dhe mundsinë për ta bërë një testament, e, gjithmonë e ka personi i cili e ka një pasuri të caktuar, qoftë në aspektin e patundshmërive apo gjërave tjera të lëvizshme në të cilat ai mund të dëshmojë pronësinë e tij. Mm -hmm. Do thot ato të cilat i ka të evidentuara. I ka të evidentuara me... si pronësitë e tij. Po. Mm -hmm. Qëfar loje të testamentit kemi? Ligji pra kodit të rëshigimis ka përcaktuar disa loje të testamentit, ku ndo theksoj dhe do të cekja ato që janë le temi më aktual. E fillimisht është testamenti i njështë të testamenti që shkryhet vetë, pra me dorën e, e të rëshigim lënsit. Atë testament e shkryan dhe e përpilon të rëshigim lënsit. Pastaj kemi, kemi testamentin i cili e përbëhet para në pranin e dy dëshmitarve, testamentin i cili përpilohet dhe përbëhet pran gjukatësit, pran të thot një gjukatët të caktuar, pra, para noterit, si dhe testamentit që janë dianë dhe disa testamenta specifik që vrena dhe të përmenë që ti din shikua si tanë, testamentit gjatë mobilizimit apo luftës, si dhe testamentit dërkomtarë por duke e marrë parasysh që të tre lojet e para të testamentit janë ato që janë më aktual dhe më, që më te përpraktikohen të këne, pra testamentin të cilin e përpilon dhe e shkruan trashegjim lënësi i cili është i aftë për të arsuetuar, ajtë testament është absolutisht i vlefshëm nëse pra i plotëson kushtet që i kemi përmendur. E po ashtu është specifik edhe testamenti i cili do të thotë përpilohet dhe përbëhet në praninë e dy dëshmitarëve që ky testament të jetë i vlefshëm ndodh për shembull situata që trashëgim lëndsi ta deklaroi pra shprehjen e vullnetit të fundit të tij, deklaratën e fundit në praninë e dy dëshmitarëve dhe që atë deklarat ta përpiloj një person tjetër i caktuar. Por që ky testament të ketë vlerë ligjore, pra të ketë pasojë juridike, e, duhet të plotësohen dhe disa kushte specifike sa i përket statusit të dëshmitarve. Pra, dëshmitarët duhen të kenë moshën madhore dhe të dinë të kuptojnë vlerën e asaj se çfarë është duke përpiluar në testament dhe gjithsesi të kuptojnë gjuhën në të cilën është i shkruar testamenti. Në lidhje me këtë, kodi i trashëgimisë, po ashtu uh, mund të themi që ka parashikuar një kategori të dëshmitarve që nuk mund të jenë e pjesë të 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 përbërse e testamentit. E kështu që e, gjatë përpilimit të një testamentit nuk mund të jetë pra të nuk mund të jenë si të rëshikimtar pasarësit e të rëshikim lënsit, pararësit e ti, si të gjithë e, e, kushrin të ti në vijin farifisnore deri në brezin e katër, si dhe bashkëshorti apo bashkëshortja e të lënsit pra kjo kategori e dëshmitarve nuk mund të jetë pjesë e gjatë përpilimit të një mm -hmm. testamenti. Do të ka edhe regullat se kush mund të jetë prezent po, gjatë kësaj? Gjithsesi. po ashtë, ka do të thot, janë regullat e përcaktuara në bazë të dispozitave të kodit të e të rëshigimis. Po ashtu, desha të ceki që egziston edhe një loj tjetër i testamentit, që quhet në ligjë dhe në popull testamenti gojor. Pra, në disa rastet të caktuara, kur trashigim lënsi, e ka vullnetin dhe dëshiren që ta shprej, do të vendimin e ti të fundi, se qëfar më ndodhë me pasurin e ti, por që për disa rëthanat të ndryshme, nuk është në gjendje që të përpiloj një testament me shkrim. Këtu ligji e ka parashikuar, do të thot që testamenti, trashigim lënsi, mund të alej me goj në pranin e dë dëshmitarve, tu du, duhet do të thotë bëhet fjalë për disa rrethana të jashtëzakonshme që për shkak të disa arsyeve objektive ose subjektive trashëgim lëndsi në atë moment nuk është në gjendje fizike apo psikologjike të të përpiloj një testament me shkrim. Por që këtu automatikisht do thot të thotë dëshmitarët, të cilëve u është dëshmuar, pra është deklaruar dëshira e fundit, duhen që në kohën më të shkurtë të mundshme këtë dëshmi pra ta hedhin në letër dhe ta dhe ta paraqesin pranë gjykatës së caktuar ose nëse nuk janë në gjendje ose në aftësi që ta hedhin në letër atë dëshmi duhen ta japin pranë gjykatës. Mm -hmm. Do të thotë duhet duhet të deklarohen lidhje duhet me Duhet të deklarohen sepse në fundja është do të thot, vullneti i fundit i trashëgimësit se kujt do i takoj pasuria e Normalisht. cilat janë veçoritë e testamentit? Ka një përbërje si duhet të jetë testamenti i shkruar apo ka, ka regullat po, e veta. Po, gjithëse si do të thot, e po ashtu do të thot jemi në dispozitat e kodit të trashigimis dhe e si që, si që kemi cekur në fillim, pra është vullneti, vullneti trashigim lëndzit se kuj do i takoj pasuria ti. Në lidhje me këtë pra dhe, në praktik dhe në jetën realen do të që e trashigim lëndzit e arsyet se pse a i jale pasurin e ti pra të rëshigimin disa personave të caktuar, është që të dëshmojnë në një farmyre mardhenin që ka patur me ata persona gjatë jetës e ti, ose për shemë donë që pasuria dhe të rëshigimia e ti të shpërndahet në mënyrë racionale në basë dhekjes e ti. Lidhe me këtë pra testamenti veqërit apo të themi karakteristikat kryesore të tia janë që është është të thotë veprim i një anëshëm dhe është repsisht personal dhe i anulueshëm. Veprimi një anëshëm në nënkupton që do thot të thotë vetëm trashegim lënësi është aj i cili i rënësishëm dhe i cili pyetet në lidhe se kuj do i takoj pasuria ti pasdekjes. Do të thotë kjo është ajo mund themi me një fjalë esenca e këtij e testamentit. Ëh. Ka ka rregulla për ato persona të cilët janë trashëgimtar? Gjithse gjithsesi ka rregulla për personat që janë trashëgimtar dhe këtu po ashtu duhet të ndërlidhem që trashëgimlënsi, do të thotë në momentin kur e përpilon një testament, e mund të emërtoj jo vetëm një person, por mund të emërtoj disa persona të cilët do tjenë të jenë trashëgimtar të pasurisë së tij. Po ashtu mund të mund të vë disa kushte dhe disa detyra të cilët duhet të përmbushen nga ana e trashëgimtarëve në momentin mm -hmm. e marrjes së trashëgimisë. Por po ashtu dua ta theksoj është e rëndësishme që janë disa janë disa detyra apo ngarkesa që nuk mund t'i vihen trashëgimtarëve. Do të thotë bëhet fjalë për ngarkesat apo detyrimet të cilat janë të pamoralshme, e të cilat t janë të e, që kundërshtohen me esencën e asaj se çfarë është testamenti. Pra me një fjalë të themi që nëse një detyrim e ka lënë të rashikim lën, si në testament, i cili është i pa logikshëm dhe i pa konceptuashëm për ta realizuar, ai nuk është i nevojshëm që të përmbushëm nga ana të rashikimtarit, pra nuk ka asë një pasoj ligjore, madje nuk ka nevoj që të rashikimtarit të plëtsoj atë dëtyrim. E pra në një mënyrë të përgjithshme mund themi që e, testamenti gjithë mund duhet tjetë në suazët apo në, në kuadrin e imperativeve ligjore, e rendit publik, e si dhe zakoneve apo traditave të mira. Mm -hmm, Do të duhet të dhë me, ketë edhe ajë një kodeks, apo një koncept të cilin e ashtë. Pa. A mund të trashegoj pasurin trashikim lënë, si për sa është trashikua si... po. Sa është trashikim lënë si gjallë? E kupta, jo, nuk mundet, do të thot e, për arsyu se një, si që e kemi përmendur, njëndër e karakteristikat apo veqorit kryesore të e testamentit është që bën pjesë, do të thot, në veprimet juridike që quen mortis causa në rast vdekje, do të thot, efekti i testamentit dhe pasojat e tij juridike e vinë në pah në momentin e vdekjes së trashëgimlënësit. Kështu që me një fjalë, derisa është gjallë trashëgimlënësi, absolutisht trashëgimtari nuk mund të përfitojë asnjë të drejtë nga ai testament. Do thotë... Momenti nuka, i dekjes është... Nga ajo di që ndron jetë, atër ke mundësi që ke të trashikosh. Ke mundësi dhe ke të drejtin që të trashikosh, gjithmonë në kuptimin që ajtë testament i plëson gjithë kushtet të, të cilat i kemi cekur, pra në fillim. Edhe nuk ka nevoj që tjetë trashikimtari nga familja. Jo, nuk ka nevoj, nuk ka nevoj tjetë Personat nga familja. Personat të cilët do të trashikim si... lënë si se fundja do të është vullneti i ti i, i mirë dhe vullneti i ti i lirë të vendosë se qëfar në ndodhë me pasurin e ti. A mund revokohet testamenti? Kjo është në fakt një, një pjesë shumë interesante e kësaj teme, e testamenti mund të revokohet, pra revokimi, revokimi testamentit të shpjes integrale e ti dhe kodi i trashigimis në dispozitat e njenit 117 e ka parashikuar që në trashigim lënsi, pasë si që e ka përpiluar dhe e ka përbërë një testament, në bastë një deklarate, të thëtë në bastë një deklarate cila e përmbush formën e një testamentit të ri, mund të ndryshoj dhe mund të, të revokoj testamentin. Pra, këtu po ashtu, ndoshtë ta ishte të rëndësishme të thuhet që e revokimi i testamentit në nënkupton ndryshimin e testamentit, pra, që të ndryshoj përmbajtja e ti. E, e, Pra, këtu lidhemi tek tek momenti i parë të cilin e kemi cekur, pra ashtu siç është trashëgim lënsi i lirë që në momentin që e përbën një testament e, ta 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 caktoj se kujt do, do i takoj pasuria ti, njëkohësisht mund të mund të ndodhë që flas për jetën reale dhe çfarë ndodh dhe në praktikën gjyqësore që pas një periudhe të caktuar të ndryshoj marrëdhënia që ka patur me trashëgimtarin dhe automatikisht ndryshon edhe mënyra themi e, e e përpilimit të testamentit, kështu që testamenti mund të revokohet dhe mund të ndryshoj me deklaratën dhe me dhe me vullnetin e trashëgimlënësit. Do, do të mund të dhe kjo, a mund të, kur mund të jeti pavlefshëm? e testamenti do të thëtë është i pavlefshëm nëse personi pra të rëshikim lënsi nuk është i aftë për të arsuetuar, pra nëse nuk është në gjendje të kuptoj se cilat janë pasojat juridik o ligjore të ative prim juridik, kjo është momenti i parë dhe nëse nuk e ka të përmbushur moshën 15 veçare. Pra në këto raste, si që kemi thënë edhe në fillim, e testamenti është absolutisht i pa dhe pa fuqi ligjore. Mirë po në disa raste të caktuara, që janë të parashikuara me kodin e trashigimis, testamenti është i pa vlefshëm nëse përshemë në momentin e përpilimit të testamentit, e trashigim lënsi ka qeni kërcënuar, apo i detyruar dhe madje i mashtruar për të përbër një testament. E, gjithashtu, këtu është rëndësishme të cekit që Kjo kjo do të thotë në praktikën gjithësore është e komplikuar dhe duhet për anë gjikatës nëse njëse një procedurë civile, e duhet dëshmuar provat në lidhe me këtë, Por që gjithsesi testamenti do të thotë mund të anulohet nëse ishte përpiluar në bazë të këtyre 3 arsyeve dhe, dhe rasteve që i kemi përmendur. Gjithsesi personi personi i cili ka një interes juridik, pra njëri nga trashëgimtarët, i cili ka interes që një pasuri e caktuar të jetë të jetë pronë e tij, atëherë ai duhet që do të thotë këtu kodi i trashëgimis ka parashikuar edhe disa afate. Pra në në këtë rast personi i cili ka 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 do thot interes që të përfitojë nga pasuria trashëgimlëndësit duhet që në afatin për një viti nga momenti që e ka mësuar për rastin e për do thot rastin e anulimit të, e testamentit të nisë një proces pranë gjykatës dhe ky afat nuk mund të jetë më larg se 10 vite nga momenti i shpalljes së testamentit Do të thotë këto janë afate ligjore të përcaktuar me me këtë kohë që jemi duke e përmendur dhe e, duhet parashtruar në kohë me një fjalë kërkesa. Po mirë tani ndoshta lind një pyetje kështu një qytetari të thjesht i cili dëshiron të di një personi i cili nuk është trashëgimtar i një testamenti a mund të ankohet për atë? Po, mund të ankohet, do të thotë e këtu e, du, du, shumë në rregull që e shtruat këtë pyetje. Do thotë nuk është e, nuk ka nevojë të ankohet vetëm personi po e cekim i cili është pjesë që është caktuar si trashigimtar trashigim trashigim në një tarë. testament, por person i cili ka lidhje me trashigim lënsin. Do thot këtu prap këthejemi tek, sepse në Maltezi, pra në vendin ton trashigohet në dy baza ligjore, është në bazë të në, në trashigimi si pas ligjit, do thot kur nuk ka testament dhe trashigimia në bazë të, të testamentit. Pra, se cili person i cili ka një interes dhe ka një lidhje farefisnore të ke fundit me trashigim lënsin, ka drejt të parashtroj këtë kërkes pra në gjikatës. Do thot nuk është, nuk janë të përjashtuar e personat në këtë aspekt për të kërkuar anulimin e testamentit mund të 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 bët një gjë t'il, edhe mund po. të vërtetohet që këm person ka pasur... Ka pasur të drejt dhe ka pasur një interes, pra ka pasur një interes juridik që të dëshmohet që ajtë testament është i pavlefshëm. Por, pra po atë seki që janë, prë, prë janë procedurat të komplikuara në aspektin që duhet dëshmohet. Do të thotë nëse një person e parashtron kërkesën e para gjykatës që të analuaj një testament, ajtë duhet të parashtrojë gjitha provat me një fjalë që ta bin gjygjin që ka të drejtë për atë qëfar kërkon. Mm -hmm. Por që nuk që është takon. e pamundur, mundur, që i takon fundja, do të thot nuk është, nuk, është, nuk është e pa dhe kjo bëhet, do të thot në procedur të regull civile, pra në gjikatës kompetente, ku do të thot rezultati i këti proces është vendimi i gjikatës në formën e prerë, mm -hmm. i cili e dëshmon nëse një testament është i pavlefshëm apo është i vlefshëm. Mm -hmm. Sepse ndohë në praktikën fëdysore që e, të kërkot, të, kërko, të parashtrojt një kërkes për anulimin e testamentin dhe të refuzot, ndodhë që të pranohet, do të thot e, nuk mund të, ja, të japim një përgjigje konkrete, por që personat kajnë të drejt të kërkojnë anulimin e, e testamentit dhe që kjo në fund fundit valet nga gjdo rast konkret dhe specifikat e ati rasti. Nga kush mund të ruhe testamenti? E testamenti fillimisht do të thot mund të ruhe nga gjukata kompetente, e po ashtu të gjitha faktet dhe të dhenat në lidhje me ruajtjen përbërjen, përpilimin dhe faktën në lidhe me testamentin registrohe në regjistrin e testamenteve. Regjistri testamenteve është një, një regjistr publik pranë noteris, do të thot pran dhomës e noteris të malit të zi. Në bas të kërkesës të trashegjim lënësit do të thot pranë regjistri të testamentit mund të dërzojnë testamentin personat të cilat i ka autorizuar trashegjim lënësit që e kanë përpiluar testamentin qofshin noterit, avokatit, madja dhe gjukatat kompetente. Do të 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 edhe kjo do të... Po, po, rruhet, mund do të të rruhet dhe deponuat testamenti, sepse vetëm në atë form, ajë testament, ajë testament... është i vlefshëm. po, ashtu duhet të themi që nëse një testament nuk është i, i deponuar dhe nuk është i ruaj në një regjistrë në testamentave, apo në gjykatën për kace, kjo nuk në nënkupton automatikisht që ajë testament është i pavlefshëm. Uh -huh. Do thot, aj testament është i nëse i të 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 Tani, dëshiroj të ushtroj edhe një pyet e kështu. Jeni avokat këtu në komunën e Ulçinit edhe ka disa vite që merën një pikrish me këtë profesion. Sa është tek ne në praktik diçka e til e vlevshme, apo sa ja kushtojmë ne vëmendje në faksi një shoqëri e një qytetit vogël testamentit? mendoj që në qytetin tonë, pra tek qytetare tanë, testamenti nuk është, nuk është që praktikohet edhe aplikohet, arsyet janë nga më të ndryshmet, por ajo që farë ne mund të japim si mesaj nga kjoj emision është që e, e, testamenti më së miri është që një person i cili ka një pasurit të caktuar, në, do të thotë të disponoj ma atë pasurit dheri sa e gjallë. Në këtë mënyr evitohet edhe mundësia dhe anashkalohen problemet dhe konfliktet që mund pas të ndodhin dërmjet të rashikimtarve. Dhe shpresoj që nga kjo qëfar kemi beseduar sot, qytetarët në fund fundit e ta kuptojnë që të përpilojnë dhe të përbëjnë një testament nuk është e turpshme dhe nuk është diçka negative, por thjesht është një disponim i pasuris dhe mund të parandaloj shumë probleme të cilin prashkak mund të ndodhin e të ardhme është vullnet i vetë personit, i cilja ka një pasurit të vetën, edhe dëshiron tja teledikur... Tja, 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 tja të rëshqimtarve, tja e kuptoj, se në fund të fundit pra, e, se cili prej nesh, do të thotë në një moment të caktuar, të rëshqimia apo pasuria, do t'i takoj dikuj, do të thotë të rëshqimtarve tanë, që që më së miri është që e, të përpilot një testament, do të thotë të caktuar se kuj do t'i takojnë, se sa, si që të mos në gjallën probleme dhe keq kuptime me bashkëqimtarëve. Sepse gjithmonë ka edhe anën sa ka anën e mirë, ka edhe ata anën më pak të mirë, kështu që të anashkalohen problemet të mundshme. Faktikisht mund të themi që të anashkalohen pra këto probleme dhe mos të vi deri tek proceset e panevojshme gjyqësore dhe deri tek kostot e panevojshme ku pra mund që kjo gjë të rregullohet siç themi në kohë. Edhe me, me me më pak shpenzime. Me më pak shpenzime gjithsesi. <laughs> si, Unë ju falenderoj, ju falenderoj për uh, kohën tuaj që keni ndarë me shikuesit tanë, që çdo herë kemi mundësi të konsultohemi për tema të cilat janë në interes të shoqërisë tonë, e cila na rrethon, edhe normalisht se çdo gjë që plus të dim është të mirë për së cilin për neve. Falimderit edhe juve për ftesën dhe juroj punë të mbarë dhe shëndet të mirë gjithë qytetarve ta. Falimderit. Shikua së të ndëruar, si që keni pasur mundësi të ndëgjoni nga bisetat të cilën në kemi zhvilluar me avokatin Liridon Sefa, tema sotme ishte testamenti.